Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka mbritur në Paris, ku do zhvilloj një vizit dyditore. Në këtë takim zyrtar media serbe Bën Medije, së do diskutohet drejtimi strategjik për përmirësimin e bashkëpunimit me Francën. Presidenti i Serbisë do takohet nesër në mbrëmje me presidentin francez Emmanuel Macron. Para takimit para Pallatit Elize në orën 20, do të zhvillohet një pritje formale, më pas do të vijojë një darkë zyrtare që Macron organizon për Aleksandar Vučić, e më pas do të vijohet me një bisedë tete-a-tete mes dy presidentve. Presidenti serb gjatë vizitës do të ketë takime të veçanta edhe me kryetarin e Senatit francez dhe ministrin e mbrojtjes. Gjatë vizitës presidenti i Serbisë do të marrë pjesë edhe në takimin me përfaqësues të shoqatës së biznesit francez dhe përfaqësues të kompanive franceze të interesuar për të investuar në Serbi. Vlen të theksohet se ky takim vjen vetëm pak ditë pasi Vučić mblodhi kabinetin qeveritar për të nisur një fushat kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës.